Një tjetër iranian i dyshuar për veprimtari gjendurore kundër mujahedinëve në Shqipëri është shpallur i padëshëruar nga autoritetet tona dhe pritet që të dëbohet nga vendi në orët në vim. Për personazhin e dyshimt që do t'i ndalohet hyrja në Shqipëri për 15 vitet e ardhshme, do t'na raportoj tani gazetarja Anila Hoxha. Përshëndetje Anila, çfarë ke mundur të mësosh për këtë shtetas iranian që shpallet i padëshëruar? Përshëndetje, ministri Brendshëm Sander Leshaj ka firmosur vendimin me numër 172 ku urdhëron dëbimin nga Shqipëria të shtetasit Daniel Kasraei, i komësisë iraniane dhe me shtetësi italiane. Për këtë shtetas është shpallur gjithashtu non grata, ka një vendim tjetër si personit pa dëshiruar në Shqipëri që do t'i ndalohet të hyjë në vendin tonë për 15 vitet e ardhshme. Ky shtetas, si pas hetimeve dhe një raporti të detajuar të agentve të antiterrorit, shikohet si agent i dyshimt me veprimtari spionazhi në Shqipëri kundër kampit të mujahedinve. Ai shikohet si agent i infiltruar nga Ministria e Inteligjencës Iraniane e madje në raportin e dorëzuar Ministrisë së Brendshme në sekret të plot dhe një raport i konsideruar si i klasifikuar. Ky person konsiderohet gjithashtu si një shtetas që cënon rendin kushtetues dhe sigurin publike në vend e gjithashtu edhe marrëdhëniet e Shqipërisë me shtetet e tjera. Kasraei thuhet në një raport të klasifikuar ka është shfaqur shpesh në kampin e mujahedinve në Manz, e madje për llogari të shërbimeve inteligjente iraniane, ai ka tentuar të rekrutoj ose ish antar të kampit të Mek ose antar aktuali të kampit të mujahedinve, për qëllime të cilat nuk hidhet dritë sa kohë ky informacion është i klasifikuar. Vendimi i ministrit të Brendshëm thash se mban numrin 172 dhe ai urdhërohet më tej është informuar në sekret të plot, policia kufitare e Rinasit dhe ditët në vazhdim, ky shtetas do t'i dorëzohet nga kampi i, një kampi cili gjendet në Vor, nga ky kamp ai do dorëzohet përmes policisë kufitare autoriteteve italiane. Bëhet me dije nga burime zyrtare se vetëm për 2 vitet e fundit nga Shqipëria janë shpallur persona të padëshiruar dhe non grata mbas hetimeve dhe raporteve po edhe gatishmërisë së antiterrorit rreth 80 shtetas të huaj për veprimtari të dyshimt në vendin tonë, kryesisht bëhet fjalë për shtetas iranian, por aksioni më i rëndësishëm genta që është zhvilluar muajt e fundit është ai i mbajtur në janar 2020 nga antiterrori e që mëtej u kulmua me firmën e hedhur nga ministri Brendshëm i cili urdhëroi dëbimin nga Shqipëria të dy diplomatëve iranian sërish për veprimtari të dyshimt kundër kampit të mujahedinëve në Manz të Durrësit, ndërsa në vitin 2018 gjithashtu ka padur një aksion shumë të rëndësishëm nga antiterrori, ku sërish u dëbua nga Shqipëria krye diplomati i ambasadës iraniane në Tiranë. Bëhet me dije gjithashtu se ka dyshime sa i takon Kasraei, i cili mendohet se ka bashkëpunuar sipas burimeve të mia jo zyrtare, ka bashkëpunuar me persona të tjerë në ambasadën iraniane, të cilët siç kuptohet janë në vëshgim e sërish mund të ketë të dhëna në ditët në vazhdim, nëse do të ketë apo jo edhe për ta një vendimarrje, sikurse kjo ndaj shtetasit 29 vjeçar që do të kthehet në Itali. Po. Faleminderit Anila Hoxha për informacionet e detajuara.